Futbol, a e përcjell Taulanti dhe si të duket loja atyre nëse po? Me thonë drejtën, gjithë ndeshje të kombëtarët të Kosovës e shof dhe kombëtarët e Kosovës pa dyshim se ka shumë cilësi, shumë kualitet, po nga njëherë duhet me qenë gjithë bashkuk, duhet me qenë që të qenë grupi bashkë, si qemi ne Shqipëria për të jetër rezultatet, se nuk është faktor vetëm, dhe me thonë, nuk është fajtor, vetëm një faktor aty, po ka shumë faktor që janë fajtor që nuk kanë rezultate pozitive, por me cilësi që ka Kosova, po dyshim se një ditë du të nga bëjë krenarë. Taulan, nëse keni ndë një mesaj për desh gjithë ata adhërus të cilët i ke në Kosovë, mund të japësh, dhe një të falenderoj shumë dhe që ishe pjesë e emisionit Top Play dhe të dëshirojmë shumë suksese në kampionatin evropian dhe në bë krenarë si që në ki bërë deri me tani. Faleminderit shumë, vëllai, dash zoti që t'i bojnë atë gjithë shqiptarë krenarë kudo që dollën, si në Kosovë, Maqedoni, Maltëzi, Shqipëri, edhe diasporë, dhe dash zoti që dalmi faqebar në Europianin në 2024, inshallah gjithë së bashku. Faleminderit dhe sukses edhe njëherë. Faleminderit shumë, vëllai. Faleminderit.